Kështu vjen buka në burgun e Drizovës, në kuti të lëna në dysheme, pa mbrojtje me qese ose letër. Ata që i heqin nga kutia s'kan as doreza e as maska, edhe pse jemi në gjendje të jashtëzakonshme epidemie. S'ka as një maskë në mbrojtëse kundër infektimeve, gjonave që vinë buka vinë nga jashtë, nga burgi tjetër e gjise hapur, si thonë asa ato e përgatitin që s'kan as mjetë për mbrojtje masa, s'kan doreza, si gjo, e patë dhe dhe si e shifni, që sa to me ndje se me dërtet ka një higjen të në burgin i Drizovës, atër që nuk aja për një leju e që vini vetë për të tonim ato kushti shkika. Të burgosurit me të cilët kontaktoi televizioni 21 ankohen edhe për lagështinë në përhapësirat e burgut në Idrizov, si dhe mungesën e dusheve të mirëfillta, sepse ato që kanë janë të improvizuara. Krejt këto përmenden edhe në raportin e fundit të Komitetit të Helsinkit për burgjet, ku përveç mykut, erës së keqe dhe morrave, raportohet edhe për mbingarkesë të dhomave me të burgosur e me shtretër deri në 3 kat. Si Belamet nga Komiteti i Helsinkit, që mbi kyçyre dhe burgjet pohon se higjiena në to nuk është në nivelin e kënaqshëm, edhe pse në krahasim me vitet e kaluara kanë vërejtur përmisim. Sa i përket gjendjes aktuale me epideminë COVID-19, ajo shton se nuk ka plan adekuat për reagim. Si pas asaj që ne dim, në këto momente nuk ka plan dhe program për vendosjen e masave të veçanta në këto institucione. Andaj konsiderojmë se gjoja e parë që duhet bërë është një strategji për veprim nga ana institucioneve përgjegjëse në kusht të pandemie në burgjet dhe vendet për privim nga liria. Nga drejtoria për zbatim të sankcioneve mohojnë duke thënë se menjëherë pasi qeveria solli masat është dhënë urdhër për të gjitha burgjet që të ndalohen vizitat, fundjava në shtëpi, pushimi vjetor dhe angazhimet jashtë burgut. Masat e tjera që janë marrë sipas drejtorit për zbatim të sankcioneve janë: dezinfektimi përditshëm ku rrinë të burgosurit, ku lëvizin dhe punojnë, hapësirat ku përgatitet dhe mbahet ushqimi, korridoret, tualetet dhe banjot. Të burgosurve, tu ndahen doreza, sapuni lëngshëm, sapun dhe gjel për dezinfektim. Të burgosurve, nuk i janë darë maska mbrojtëse sepse ato s'kan kontakt me botën e jashtme, kurse të punësuarit janë të detyruar të mbajnë maska dhe doreza. Vendosja e preparateve për dezinfektim në hyrjen e ambienteve ku rrinë të burgosurit. Në të gjitha burgjet janë blerë termometra pa kontakt me të cilat rregullisht u matet temperatura të burgosurve. Edhe përkundër këtyre pohimeve të drejtorit që mbikëqyr të gjitha burgjet e vendit të burgosurit, të cilët kontaktoi televizionin 21 thanë se s'kan marrë as doreza as dezinfektues, ndërsa dezinfektimet bëhen rrallë. Krahas Komitetit të Helsingit edhe Komiteti për Parandalim të Torturave, kur u shpall pandemia botërore me COVID-19, rekomandoi që domosdoshmërisht të krijojnë kushte për mbrojtje sa më të mirë. Deri te institucionet përgjegjëse, Komiteti i Helsinkit dhe juristët e rinë kanë propozuar masa siç janë lirimi i përkohshëm i të burgosurve që janë në sundje kronike, sipas listës së Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ose ata që janë në fund të kryerjes së dënimit të lirohen, por deri më tani asnjë përgjigje s'kan marrë nga institucionet kompetente.